Shkolla fillore e fshatit Gajre do të mbajë emrin e mësuesit të parë të këtij fshati Azem Marana. Pikërisht në ditën e arsimit shqip u zbulua pllaka përkujtimore e Azem Maranës, nga nxënësit e parë të tij që sot ende janë gjallë dhe jetojnë në fshatin Gajre. Këshilli arsimtarëve të shkollës fillore mendoj periferike në fshatin Gajre, para 6 vjetë pati një takim dhe u vlazëruan me shkollën fillore në fshatin Morinë dhe prej atëherë do të lindë një iniciativë që shkolla fillore në fshatin Gajre bashkë me këshillin e bashkisë lokale të ngrejë një pllakë përkujtimore kështuar mësuesit të parë i cili për herë të parë ligjëroi në gjuhën shqip në fshatin Gajre ka vitin 1943. Për personalitetin e Azem Maranës foli historiani Qerim Lita. Azem Marana është shtylla e nacionalizmit shqiptar më njëherë pas luftës së dytë botërore dhe më pas ishin pikërisht mësuesi shqiptar që u kundërvun dhunës dhe terrorit komunist jugoslav, tha Lita. Shtylla kryesore ishte Azem Marana, i cili fillimin e tij arsimor politik nisi pikërisht këtë fshat në buzë Malit Shar në Gajre në vitin 1942 kur u bë mësues i parë i këtij fshati. Ai këtë periudhë bashkëpunoi ngushtë me figura tjera të nacionalizmit shqiptare siç ishin Shaib Kamberi, doktor Xhafer Sulejmani dhe shumë figura tjera të cilët këmgullin që shqiptarët mos futet në aliancë me komunistët jugoslav sepse pikërisht janë armiqt e përbetuar, pikërisht janë slavët të cilët vitet e tëra kanë torturuar. Të pranishëm ishin edhe pjesëtar të familjes Marana, me rast foli Adnan Kadriu. Jemi mirënjohës për punën, aktivitetin që e ka bërë fshati Gajre. Do thotë kjo është një dëshmi se njerëzit të cilët kanë dhënë jetën e tyre për arsim, për shkencë, për fe, për vatan, nuk harohen. Prandaj kjo sot është një dëshmi praktike ku fshati Gajre dëshmon se Azemin, mësusin Azem, që konsiderohet antari familjes tonë, nuk e kanë haruar, prandaj në emrin e familjes unë jam mirënjohës për punën që ka bërë ky fshat. Në këtë manifestim ishin të pranishëm edhe personalitete të ndryshme nga jeta politiko-shoqërore, si rektori i UŠTÄ-s Vullnet Ahmeti, veprimtari Rafi Alili, familje të dëshmorëve dhe ish luftëtar. Në emër të Universitetit Shtetëror të Tetovës, që drejtohet me fjalë përshëndetëse me ceremoninë e shpalosjes së pllakës përkujtimore të njërit prej adetarëve shqiptar, i cili nuk kurseu as veten e tij për kauzën tonë kombëtare. Me këtë rast përgëzoj këshillin organizativ dhe bashkësinë lokale të fshatit Gajre, që kanë zgjedhur pikërisht 7 marsin, këtë ditë të shenjtë të arsimit shqip të përkujtojnë veprimtarinë arsimore, aktivitetin politik e organizativ të kësaj figure historike që punoje veproje dhe në këto treva shqiptare. E vrahën e përshkathun armik, si përshkathojnë edhe burgosin e sot e kësajdite. Ne nuk duhet përshkojnë. Dashë të them, kjo nuk ka rrasë vetëm për arsim, por ka rrasë për një shqiplin të re me komin shqiptar të bashkuar dhe të li, kur zdo bashkë kombat dhe të gëzonte dhe dhe sot e në të armë dhe të gëzoj, për që se përpishemi e luftëm, kushtet të jetës për të gjithë njësoj dhe barabas. Pra, shqiplinja është liria e kombi thonë shqiptar dhe bashkëmbat dhe thonë, thonë kështë thonë. Azem Marana ishte arsimtari cili për herë të parë ligjëroi në gjuhën shqipe në fshatin Gajre rreth vitit 1942-43. Marana ka dhënë kontribut të madh në ngritjen e vetëdijes shqiptare dhe kthimin e shumë toponimeve të emrave shqiptarë.